tjeta, po mundohet... Qytetar nderi i Durrësit pas vdekjes. Ky është vlerësimi për mjeshtrin e skenës Mirushka Bashi në ditën e tij të lindjes. Ceremonia e dhënjes së titullit për aktorin u zhvillua në teatrin Aleksandër Mojsiu. Të pranishëm në aktivitet ishin edhe familjarët e artistit. E bia Mendi Kabashi mes emocionesh veçoi lidhjen e tij me Durrësin. Vlerësimi më i madh për të ishte publiku dursak. E kujtoi ashtu të qeshur, ashtu karizmatik, ashtu të gjithë dashuri, domethënë ai përçonte dashurinë në çdo pore. E kujtoi me shumë mall. Këndon koncertin recital poetik me titull Regjizorja Adriada Dervishi duke folur për vlerat e Mirushka Bashit e cilësoj si një takim të veçant, edhe për intervjisën e fundit të aktorit që u dha gjatë aktivitetit duke përcjell emocione tek publiku. Sigurisht nuk ka qenë tumë qendër, me një fjalë më për qendër të shikojnë. Na ka lënë një intervjisë që për mua është një testament i mrekullueshëm i tij artistik, me të gjithë rrëfimin e një jete në skenë, por jo vetëm, me copsa ku falenderon të gjithë kolegët e ti dhe ajo bashkutarën më të rëndësishëm, publikun e Durrësit dhe ata që i kanë ndjekur në çdo skenë që i ka shkuar. Gjërat të jepën në kohë, t'i gëzojnë ata që i meritojnë, kënaqësinë e këtij titulli ta merrte Mirushi, jo të ngele si një relikë atje në shtëpi. Mirushka Bashi u nda nga jeta më 50 orë të vitit 2023 në moshën 75 vjeçare, duke lënë pas një karrierë të gjatë me një kontribut të çmuar, ku numërohen rreth 100 role në teatr dhe filma, i vlerësuar me shumë tituj brenda dhe jashtë vendit, midis të cilëve nderi kombit, artisti merituar dhe mjeshtër i madh i punës.